Avokati e deputetit e arrestuar të vetëvendosjes Albin Kurti kërkon ndryshimin e masës së sigurisë vendosur ndaj tij. Pas ndalimit, gjykata e Prishtinës saktoi për Kurtin 30 ditë para burgim, por avokatja Hedia Ademi njoftoi se gjatë ditës dorëzon ankesën ndaj kësaj mase. Sipas ligjit, ankesa duhet dorëzuar brenda 24 orëve pas vendosjes së masës së sigurisë nga gjykata. Mediat në Prishtinë raportojnë se Kurti është dërguar në burgun e sigurisë lartë në Dyz, në rrethinat e Podujevës. Arrestimi i tij u pasua nga përplasje mes policisë dhe mbështetësve të vetëvendosjes, ku arrestuan rreth 95 persona, por një pjesë e tyre janë liruar gjatë orëve të natës. Policia ka patrulluar edhe gjatë ditës së sotme rreth zyrave të vetëvendosjes. Kurti u arrestua për shkak të akteve të dhunës në kuvendin e Kosovës. Ndalimi i liderit historik të vetëvendosjes është pasuar nga reagime të shumta. Më jashtë ishte ai akademikut Recep Qosja, që në një postim në rrjetet sociale i krahasoi veprimet e policisë me ato të regjimit të Miloševićit. Slobodan Miloševiči ka vdekur, e kanë dënuar faktorët ndërkombëtar dhe e ka dënuar historia ballkanike, por mënyrat e dhunës dhe terrorit të Slobës nuk kanë vdekur. Ato, ja, po përsëriten në Kosovë, po i përsërisin ata që i kanë shërbyer regjimit të Miloševićit. E fati i zi i Kosovës ka bërë që sot ata të sundojnë në Kosovë. Ndërsa ish-krye parlamentari i Kosovës Jakup Krasniqi në një koment për atë që e quan festë përgjakur të pavarësisë, shkruan: aty u përgjakën idealistët, krijuesit e Republikës të Pavarur e Demokratike. Nga dje me rojet e Republikës u dëshmua se Republika nuk është e pavarur nga Serbia, se sa për demokratike asgjë mund të flitet. Dje u rrahën, u përgjakën dhe u burgosën njerëz që kanë bërë 10 vite burg për Republikën. Edhe deputeti tjetër i vetëvendosjes, për të cilin është lëshuar gjithashtu flet arrest për gazin lociellës në kuvend, i komentoi zhvillimet në rrjetin social Facebook. Me pushk të gjata, drejtuar në trupat e vajzave dhe djemve të vetëvendosjes, kryeministër, a është ky dialogu që kërkon ti? Ti nuk mund të na ndalosh, Serbia nuk mund të kthehet në Kosovë, ti mund të na burgosësh trupin, por jo dashurin për vendin.